Përshëndetje të gjithve dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Sot do të gatuajmë së bashku donuts ose krofne si quhet ndryshe, ose thënë më shkurt betulla të ëmbla. Nëse e ndiqni me përpikmëri këtë recetë, unë u asiguroj që do të dalin aq të mira sa nuk do t'i blini më në pasticeri. Mos harroni që në fund, nëse ju pëlqen kjo recetë, t'i jepni asaj një like dhe për çdo sugjerim apo pyetje mund të shkruani te komentet. Çdo like apo komenti juaj është një vlerësim për mua dhe një mbështetje për të vazhduar më tej me postimin e recetave të reja. Tani le të nisim me recetën e sotshme. Në fillim do të përgatisim brumin për donuts ose krofnet. Në tas qelçi të madh do të hedhim 7 gram maja të thatë, pra rreth 1 lugë gjelle, ose 14 gram maja aktive ose 2 lugë gjelle. Do të shtojmë aty edhe 1 lugë gjelle me sheqer për të aktivizuar majan. Në tas do të shtojmë edhe një gotë ose 200 ml qumësht të ngrohtë dhe i trazojmë mirë me majan dhe sheqerin. Nëse përdorni maja aktive, keni parasysh që gjithmonë do të përdorni 2 fishin e masës së majas së thatë. Pas i trazojmë mirë sheqerin dhe majan, në tas do shtojmë edhe 4 gota miell, por miellin do shtojmë pjesë-pjesë. Në fillim do shtojmë vetëm 2 gota dhe pjesën tjetër e shtojmë gjatë punës. Në këtë rast do përdorim të njëjtën gotë me të cilën matëm edhe qumshtin në fillim. Në tas do shtojmë edhe një kokër vezë, do shtojmë edhe 3 lugë gjelle me sheqer. Pra në total për këtë recetë janë 4 lugë gjelle me sheqer, sepse një lugë ja hodhëm majas në fillim për ta ndihmuar që të aktivizohej. Gjithashtu do shtojmë në tas edhe rreth 70 gram me gjalp ose 2 lugë gjelle. Dhe tani do të punojmë brumin me duar. Procesin e zënjes së brumit mund ta bëni edhe me makineri ose kështu siç po e shikoni dhe në video. Gjatkohës që punojmë brumin, siç u thash edhe në fillim, do shtojmë edhe 2 gotat e tjera me miell. Pra në total për këtë recetë ju duhen 4 gota me miell. Por miellin unë e shtoj avash-avash në mënyrë që të kontrolloj butësinë e brumit. Pasi ndonjëherë varet edhe nga madhësia e vezës, nga sasia sa i mbush gotat, prandaj më e mira është që miellin e shtojmë pjesë-pjesë dhe kështu e shohim edhe me sy nëse masa do më shumë miell apo jo. Mua në këtë rast më deshën 4 gota, të njëjta me gotën që hodha dhe qumshti në fillim. Brumin do e punoj mirë me duar, sa më shumë ta punoni, aq më të mira do të dalin edhe krofnet. Unë e punova mirë për të paktën 5 ose 6 minuta. Brumi në fund duhet jeti butë dhe që të mos ngjisë në përduar, pra kur e prek të shkëputet lehtësisht nga duart. Sasia e gjalpit që përdorëm e bën brumin edhe më të butë dhe në momentin kur i hani, krofnet janë shumë të shkrifta. Pas e zëm brumin dhe i kemi punuar mirë, si që shikoni është shumë i butë dhe jo ngjitës në përduar. Tani do e mbuloj me një qese guzhine dhe do e lëm që të pushoj në një ambient të ngrohtë në mënyrë që brumi të dyfishohet në masë. Unë e lë për herë në guzhinë pasi është goxha e ngrohtë dhe brumi vjen shumë shpejt. Për 45 minuta tasi i qelçit mbushet dhe më pas brumin e kemi gati që të formojmë donuts. Kur brumi ka ardhur, e hedhim atë në sipërfaqen ku do e punojmë dhe hedhim pak fare miell dhe me ndimin e një tërholci e hapim brumin duke i dhënë formën e një pete me trashësi mesatare. Në këtë video, ashtu si në shumicën e videove të mia, ka marrë pjesë edhe vajza ime e vogël Rajana, e cila në pothuajse çdo video gatuan bashkë me mua. Pasi hapim brumin, petën do e lëm rreth 1 cm e gjysëm të trash, siç e shikoni edhe në video. Pasi hapim brumin, tani do presim format rrumbullake të donuts. Format i prisni me çfarë të keni mundësi. Gjithashtu formave të prera rrumbullake do u presim edhe një formë të vogël rrethore në mes. Unë format rrethore të vogla i kam prerë me një nga ato format që përdor kur dekoroj tortat me krem. Por ju veproni si të dëshironi. Format rrumbullake që presim i vendosim në një tepsi ku kemi shtruar letër poshtë në mënyrë që të mos ngjiten tepsi dhe që të shkëputen kollaj prej saj. Format i vendosim duke ruajtur pak distancë nga njëra tjetra dhe i mbulojmë sipër me një pecetë dhe i lëmë që të pushojnë për të paktën 30 minuta, ose sa të shikoni që krofnet janë dyfishuar në masë. Ndërkohë brumi që na ngelet teksa presim format rrumbullake, e mbledhim sërish dhe e hapim sërish me formën e një pete dhe përsërisim procesin nga fillimi dhe në fund presim format të tjera për krofnet të tjera.
Të gjithë donuts ose krofne që formuam, i lëm që të pushojnë mirë dhe pas 30 minutash, do të shikoni që ato janë fryrë dhe janë dyfishuar në masë. Dhe tani i kemi gati që t'i skuqim në vaj. Kur t'i hiqni nga tepsia, do t'kini kujdes që të mos prishni formën e krofneve, prandaj do t'i heqi me shumë kujdes që të mos i dëmtojmë. E vendosim një tenxhere në zjarr mesatar dhe mbushim me vaj deri në atë pikë që kur të hedhim donuts, të shkojë vaji deri në gjysmë. Pra na duhet që të kemi vaj të bollshëm për t'i skuqur, por jo që t'i mbuloj plotësisht krofnet. Vaji duhet të shkojë deri në gjysmën e tyre. Kur vaji është ndjerë aq sa duhet, do të marrim me kujdes krofnet nga tepsia dhe do t'i hedhim një nga një tek vaji dhe do t'i skuqim të gjitha me radhë. Nëse keni një tenxhere të vogël si puna ime, maksimumi mund të hidhni nga 2 donuts për një herë, ose edhe më shumë nëse keni një tenxhere më të madhe. Por gjithsesi, unë sugjeroj që të mos hidhni shumë krofne për t'u skuqur në të njëjtën kohë, pasi ato duan hapësirën e tyre. E rëndësishme është kur t'i hidhni donuts të mos i ngjitur me njëra tjetrën. Krofnet i skuqim për herë në temperaturë mesatare dhe asnjëherë në temperaturë të lartë, pasi krofnet do të digjen nga jashtë dhe nuk do të piqen nga brenda. Por nëse i pishni në zjarr mesatar, donuts do të piqen ngadalë si brenda ashtu dhe nga jashtë, do të marrin një ngjyrë të kuqe të lehtë. Pasi e hedhim një donuts në vajin e nxehtë, do e lëmë për 30 sekonda në njëra anë, edhe më pas do e kthejm në anën tjetër. Dhe kur shikoni që donuts ka marrë një ngjyrë të kuqe të lehtë nga të dyja anët, e heqim donuts nga vaji dhe vendosim në një pjatë ku kemi shtruar një letër guzhine për t'i pirë vajin. Megjithatë, donuts në këtë mënyrë thithin shumë pak vaj. Në këtë mënyrë do të veprojmë për të gjitha donuts derisa t'i përfundojmë që të gjitha. Pasi përfundojmë të gjitha donuts, i kemi gati të dekorojmë sipas dëshirës. Ju mund t'i hani edhe direkt pasi i pishni, thjesht i kaloni në sheqer prukur, ose nëse doni mund t'i dekoroni edhe me çokoladë sipër apo zbukurime të tjera. Do shikoni edhe vetësa të mira që janë, nga brenda janë shumë të buta. Në fund donuts i keni gati për servirje dhe më besoni që nuk do t'i blini më donuts apo krofnet në pasticeri. Tani me pak përbërës që të gjithë i keni në shtëpinë tuaj, pra veç me miell, qumësh, sheqer, vezë dhe gjalp, do të mund të përgatisni krofne ose donuts dhe të gjithë në familje do të kënaqen. Është një mënyrë shumë e thjeshtë dhe mund t'i përgatisni në çfarëdo rasti. Janë një ide shumë e mirë edhe për festa apo për ditëlindje për fëmijët, apo edhe për të ftuarit dhe mysafirët tuaj. Gjithashtu i keni dhe një ide për fundjavat kur keni më shumë kohë dhe doni të angazhoni dhe fëmijët tuaj në kuzhinë. Unë shpresoj shumë që t'u ketë pëlqyer receta që kisha sjellë sot për ju. Nëse po, jepni asaj një like dhe për çdo sugjerim më shkruani poshtë e komentet. Për më shumë receta të tjera, abonohuni në kanalin tim. Unë ju falenderoj shumë që më ndoqët edhe në këtë video. Ju mund të më gjeni edhe në Instagram dhe në Facebook. Bashkë do të dëgjohemi sërish në videon e radhës. Deri atëherë, Zoti ju beqatoft të gjithëve.